Jemi tek raporti 73% raportet e fundit. Surviving a shark attack, do you really have to punch it? Ti mbijetosh një sulmi peshkaqeni, a duhet vërtet që ta gjuash me grushta? Apparently, if you're attacked by a shark, it helps to have read the news. Me sa duket, nëse sulmohesh në një peshkaqen, është një ndihmë e madhe nëse ke lexuar lajmet më parë. Fortunately, for surfer Charlie Fry, when a 2-meter long shark, or 6.5 feet long shark, launched at him on a beach near Sydney, he remembered a famous survival story. Për fatë mirë, për surfistin Charlie Fry, kur një peshkaqen 2 metra I gjatë, u drejtua drejti, launched, u nis drejti, në një plazh afër Sydney, ai mbajti mend një tregim të famshëm mbijetese. The source, Australian pro surfer Mick Fanning, who punched a shark in the back live on TV during a competition in South Africa. Burimi ishte kur surfisti profesionist Australian Mick Fanning, I cili grushtoi afut me grusht peshkaqenit në shpin në një drejt për drejt në televizor, pra në transmetim drejt për drejt në televizor, gjatë një konkursi në Afrikën e Jugut. Both men were lucky enough to escape with their lives, but is punching the predator really the best way out of that situation? Që të dy ishin me fat që të dilnin gjallë, që të shpëtonin gjallë, pra është si shpreje, escape with their lives, të shpëtonin gjallë. Por, a është grushtimi, ose futja me grusht një grabiqari, predatorit, grabiqarit, vërtet mënyra me mirë për të dalë nga situata, out of that situation, we got some expert advice, me së në shqiptim, on how to survive a shark attack. Kemi këshilla nga një ekspert, advice është e panumërushme, jo advices, vetëm advice është e panumërushme. Nëse donit të numërushme, do njëherë dëgjohet a piece of advice, futet a piece për ta bërë të numërushme. Se si të mbjetosh një sulmi me peshkaqen. Worst case scenario, if the shark decides your prey, skenari më I keq, ose rasti më I keq, nëse peshkaqeni vendos se ju jeni preja. Ryan Johnson is a shark researcher and documentary maker who studies great whites. He told the BBC, it depends if the animal is checking you out or has gone in for the kill. Ryan Johnson është një kërkues peshkaqensh dhe një bërës dokumentarësh I cili studion peshkaqen të bardh. Great white shark është standarde për të thënë peshkaqen e bardh. Këtu është shkurt Great Whites. A I tha për BBC-në se varet nëse kafsha po thjesht po ju hedh, po ju kontrolon, checking you out, por dore gjësish në gjune folut, why are you here? I just came to check out on you. Thash një të shikoj një si jeni, si bënet e tjerë, kjo është telbi check you out. Or has gone in for the kill, apo e ka marrë vendimin dhe është futur për të vrarë, gone in, është nisur për të vrarë. From my experience free driving with white sharks, if you're in that situation where you are getting attacked, you have to do everything in your power, he said. Punching him in the face, going for his eyes, try to keep your hands out of his mouth. Nga eksperienca ime si zhyt si lirë me peshkaqen të bardh, nëse je në atë situatë ku ju po sulmoheni, duhet të bëni gjithçka me aq sa keni fuqi, in your power. Thot ai, grushtimi I ti, t'ja futësni me grushta në fytyrë, të synosh për syt, going for, të synosh për, të synosh për syt, duke përpjekur që të timbani duart larkë gojës e ti. If you start touching them around the snout, they can pick up your electroreceptions and they know you're possibly edible. Nëse ju filloni dhe I prekni rrotull noçkës, feçkës, po që zemë ka feçkë, po hunda, feçkë në rrasë konkret, ata mund të kuptojnë, pick up e ke marrë dhe njerë tjetër, mund të perceptën, mund të kuptojnë, mund të kapin receptorët elektrik dhe din që ju jeni me shumë mundësi të ngrënshëm, gjë që hajet, edible.